Selia e organizate se kombeve të bashkura. Me 16 shkurt të këti viti, në sesionin e 19 asamblese përgjithshme të organizate se kombeve të bashkura, ndodhe një nga ngjarjet më të rëndësishme dhe të zakonshme në historinë e kësaj organizate. Përfaqësuesi i përhershëm i Republikës Popullore të Shqipërisë në organizatën e kombeve të bashkura, Shoku Alim Budo, duke marrë fjalën dhe maskoi para gjithë botës, marrëveshjen e fshehtë të arritur midis imperialistëve amerikan dhe revizionistëve krushevian për të bllokuar punimet e asamblesë dhe për të shtyrë shqyrtimin e çdo problemi, duke përdorur organizatën si një vegël të tyre. Pas diskutimit të një numri delegatesh nga vendet të ndryshme, mbledhja e asamblesë u shty në mënyrë arbitrare për 48 orë, me qëllim që përfaqësuesit imperialist e revizionist të kishin kohë për të kurdisur plane e komplote të reja në prapaskenë kundër propozimit të drejtë të delegacionit shqiptar. Në seancën e 18 shkurtit, kryetari i asamblesë disa herë me radhë dhe me këmbgulje ja refuzon të drejtën e fjales për fajsusit shqiptar. Kryetari i asamblesë, duke shfrytzuar pozitën e tij dhe i shtyr nga zëvendës sekretari përgjithshëm indian që është pranë tij, mbyll mikrofonin. Goditjet e çekanit dhe prerjen në mënyrë arbitrare mikrofonit shkaktojnë skandal në asamble. Delegati shqiptar, vetëm pasi sigurohet se do të jepet fjala, largohet nga tribuna i përshëndetur nga delegacionet në sallë. Pastaj kryetari i kërkoi ndjes delegatit shqiptar se i kishë prerë fjallin pa drejtësisht. Kryetari i asamblesë më në fund u detyruat të verë në votim propozimin e paraqitur nga Alim Budo. A i shpjegon procedurën që do të ndiqet për këtë votim. Por në këtë moment, kundër çdo rregulli dhe procedure, e merr fjalën përfaqësuesi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Stevensoni. Ju nuk jeni të drejtë të flisni përpara votimit, e ndërpret Alim Budo. Përfaqësuesi amerikan vazhdon të flasë me qëllim që të evitojë ballafaqimin amerikano-sovjetik. Jehon të gjerë patin e shtyp, qëndrimi vendosur i delegacionit ton, disfata plot e imperialistëve amerikan dhe shëptorëve të tyre revizionistëve krushevian. Shtypi përparimtar në të gjithë botën, nënvizon se Shqipëria mbrojtën organizatën e kombeve të bashkura, një çështje të drejtë internacionaliste, çështje të gjithë popujve. Kjo është një fitore shkëlqyer e politike son të jashtme revolucionare që u hiqet me urtësi nga partia e jonë e punës. Ja se çfarë dëshmon një nga diplomatët shqiptar, zoti Suleiman Myftiu, lidhur me qëndrimet e shtetit shqiptar në organizatën e kombeve të bashkuara. Sesioni 19 i filloi si zakonisht punimet në shtator të qeshtë e katërës. Dhe qeshtë e katërën kishte pasur një njohje të shumë vëndeve të Republikës Popullore të Kinës. Ndërta ishte Franca, që kishte një peshë më të madhe se të tjerët, dhe me një ndikim në shumë vëndet të Afrikës, të Azisë, këtu, sidomos në ato vëndet që kanë qenë edhe koloni. Kina kërkon të që në 29-ën. Ata i kërkon o këpës që me që ndryshoj drejtimi Kinës, duhet që të shi të vi përfaqësuesi i qeverisë së Republikës Popullore. Të Kinës dhe tiki aji që deri në atë kohë përfaqëson të qënë e shia. Ato ishte një gjë që të tërë e shini si anormale, po që nuk kështë gjithë është të oftën, sepse kështë ndikimi me i math i shtetet bashkora, i bashkimi sovjetik, me kjese haptës a i përkrate Republikën Popullore të Kinës, po në prapasken, ishte kundrate. Në OKB, u kërkohet që të fillohet nga puna, të votohet të renditës,
Shtetet e Bashkuara e kundërshtuan këtë, duke thënë që nëse do të votojmë shtetet rendin e Titës, atëherë duhet të votojmë në radhë të parë që të hiqet e drejta e votës atyre vendeve të cilat kanë detyrime financiare të OKB-s që i kalon kuotën e 2 vjetëve të fundit. Në këtë kategori ishin vendet e lindjes, Bashkimi Sovjetik, edhe vendet e tjera të Evropës lindore, të cilët nuk paguanin ato kuotat e detyrimeve që kishin për mbajtjen e forcave të OKB-s në Kore. Shqipëria nuk i plotësonte 2 vjet, megjithëse kishte detyrime, por nuk i plotësonte kuotën e 2 vjetëve të fundit. Delegacioni shqiptar kërkoi këtë që koha po ikën kot, që tash i s'po bëjmë asgjë, prandaj propozojnë që të fillohet në punë konkretisht. Me njërë unë kretë delegacioni, kretaj delegacionit Amerikan e kundështoj, sovjetikët kundështoj në Amerikanët për punën e heqër të votës, në përgjësi shtetet e tjera nuk mërë pjesë në debat. U kërkohë që do ti që me presione, me miksira, me kodion, të bindin delegacionin tonë të atërhiqte propozimin. Edhe të mbjellësh sesioni pa një rezultat. Fillon me andë miqve të. Njën ato zgjodhëm për përfaqësues në përhershëm të Algjerisë, me cilin Alimi kishte marrëdhënie miqësore. Ai e pranoi atë propozimin që i bënë, i kërkoi Alimit të takonte, vajti në mision, edhe sa hyri i thotë, ti e di, thotë, përse kam ardhur unë, thotë. E merë me mendë. Po unë, thotë, e pranova, thotë, po këtu të visi mikë, të mikujtë. Dhe mendimi im, thotë, është, thotë, që ti të qëndrosh në atë pozicion që je. E thotë, që unë jam e ty, thotë, pavarësisht se kur të vi punë për të votuar, unë do zbatoj vendimin, ordin që kam marrë në qeveria ime, po kështu që fajtë e thot atyre që shqiptari nuk të rriqet. Kryetari i asambles, ja, për atë të në sesion, ishte përfaqësues i përhershëm i Ganës. Ato e bindën të mbyllte sesionin, pa duke e lënë me njanë propozimin Alim Botas, duke e lënë e eshti. Tere, Alimi ngrihet të thotë që unë kam bërë një propozim, ti si kryetar nuk e të drejtut ta kalosh në heshtje. Duhet të hedhësh në votë. Është asamblea e cila vendos të pranoj apo të mos e pranoj. Dhe unë ngrit përfaqësuesi i Shtetit Bashkuara të fliste, Alim Buta na vendi i bën replikë atij, thotë ti s'ke të drejtë më thotë të flasësh, sepse unë kam kërkuar të votoj, thotë edhe të votohet ajo. S'ke pse, thotë është një drejtë e pamohueshme delegacionit të kërkoj të bëhet votimi. U bë votimi, që kur pjesa më e madhe abstenoi, po ata që ishin me Shtetet e Bashkuara voton kundra, është me të, e që delegacioni ma jo dirë që nuk të miratosh propozimi, ishte me delegacionin tonë, me Shqipërinë, votoi në thëmë bashk edhe përfaqësuesi i përhershëm i Mauritanisë. A i më tepër për miqësi që kishte me Alim Botën. Shtetet e tjera që në fakt ishin pro, po kishte marrë një udhëzim që të abstenonin sepse ishte Shqipëria në kundra dy superfaqive, kështu që nuk doni ta prishnin me ata. Unë kam punuar në diplomaci nga janari 52-shit deri në dhjetor të 86-s. A keni pasur rast të takoheni me personalitete të larta të politikës botërore ose dhe shtetës të ndryshme dhe çfarë kujtoni në takimin? Funksionin që kisha në ambasadë, sekretar ambasade, nuk më takonte të merre takime me personalitetet e larta të vendit.
ato ishin takime që i bënte, që i bënte zakonisht ambasadori. Po në rastet të ndryshme, raste pritjes, në raste kësuatë, të akoshim, kishim miq. Për shembull në GAN, kisha njohur disa përfaqësues të këtyre lëvizjeve të qytetarëve të vendeve afrikane që ishin akoma koloni, siç janë për shembull këto kolonitë portugeze, Angola, Mozambiku, që ishin akoma të pa shiruara. Ata në Afrikë përqendrin në vendin e tyre për lëvizjen e vetë. Ujë për një mendim kërë e kërkonim, bisetonim këshu. Po ndima nuk u jepim që kapës, nuk kishim fonde për të dhënë ndima. Në Ganë unë kam pata rastin të takoja njëherë Che Guevara-n, a erdi ftuar në Ganezët, dhe ambasadori kubanes në Ganë, në ftoj kinezët edhe neve të përmë në aeroport për të pritur. Ate bashkë me personalitetet ganeze që dollën dhe ato për të pritorat. Po që një takim i shkurtur aty në aeroport, sa për të pirë një kafe së të. Si u prit Che Guevara në Ganë? A ju prit aty në aeroport se pasaj e këshu publicitet, që duke të edhe i nuk donte dhe nuk pati. Asë mitingje jashtë, asë u pati. Vizitat që kishë për të bëra i. Po pa u përbuj, bile edhe shtypi nuk shkrojti. Duket edhe zdonte që Che Guevara të jepës në publicitet i masë. Isha vetëm në pritje kur erdi, kur iku nuk e morën vesh. Kam pasur raste, kam pasur, kam bajtur gjithë në 4 sesione, dhe në 67 ka qenë i pari, në 67, 68, 69, dhe 72, dhe në 4 sesione. Këto kanë qenë sesione të zakonshme, sesione pa gjire të veçantën. Sesione që mund të themi që kishte të veçantën që u korrigjua punë e kinës, unë nuk isha në atë vitë. Cilat ishin ato shtete që Shqipëria kishte marrëdhënie më të mirë dhe ju kishit afrimitete? Po, deri në 1960-ën, shkurë që qenë këto vëndet e lindjes, Bashkimit Sovjetik dhe vëndet e tjera të lindjes. Basë 60-ës, ishin këto vëndet e posa shliruara në rrëth parë. Dhe në vëndet evropiane, mardhënet më të afrëta i kishin edhe me delegacioni francesë. Kishin takime më të ashtu me italianët, me këto, edhe me vëndet e tjera. Neve në fakt, dhe në udhëzimi, ishte që me Çangajshin sa që akoma atje, profesorët e Tajvanit, me Izraelin, delegacionit, Bashkimit Sovjetik dhe të Shteteve të Bashkuara s'kishim asnjë kontakt. Edhe dinim që vështirësitë të Shqipërisë që më të mbasës ata të rëvëndëve tjera edhe nuk më të krasonim situatën ekonomike të Shqipërisë të themi me vëndët e Evropës përëndimore apo ajnë pak me Shtetë e Bashkuara për në ana e nivellit ekonomikë o këtim për ata ishim të ndërkeqen që i pavajtur. Nuk la bëndë në i përshtypje të madhe këthimi kur vinim që ndërë, sepse e dinim situatën si ishte. Nuk prishtim që në ato 2-3 vjetë që këshim që njështë apo 4 vjetë të ishim për mbrekullirat të mëdhaja që të këshim harritur një verin e atyre vëndeve. Cile është origina familjes të e? Neve origine kemi na pshati kaninës. Në Vlorë, afër Vlorës, shumë afër Vlorës. Ishte një fshatë që në kohët e më pashme ka qenë shto që fshatë shumë i madhë. Ekonomikisht më mirë se sa, jo vetëm se sa fshatër të tjera, po aty mund të imi edhe se sa dhe qytetin Vlorës. Po thua që edhe familje me Ftiu ka qenë familje shumë e pashme? Pare se sa qatë të kuptojme shumë, po ka qenë një familje
Në gjendje mjaft të mirë, nuk them. Ne kemi pasur pronë në toka bujqësore dhe ulli. Këto ishin edhe pastorit më të mëdha të Florës, ullinte dhe tokat bujqësore. Po vëllezrit tuaj edhe motra kanë qenë shkolluar? Vëllezrit po. Motrat, si s'ka qenë Sakonin ato korat e më parëshme, baroni Filloren edhe vajzat të radha qenë që vazhdonin shkollën, sidomos në Florë. Në Florë kishte shumë thashe theme, jo kujtion, për vajzat që virin në shkollë. Po vëlla ju e Manushi, ku shkolluar? Manushi u shkolluar në Itali. Baroi edhe shkollën e mesme në Itali, gjimnazën e liceun, edhe tre vjetet e para për mjekësi. Shkollën e mesme e bëri në Rom, edhe mjekësinë në Torino. U regjistruan në vitin e 4-të, në 41-shin, dhe u kthye më njëherë në Shqipëri, se ishte puna që ke filluar dhe lëvizën në shtetet shqiptare dhe ishte i angazhuar në... Po vëllai tjetër, çfarë? Vëllai tjetër, ai që më i vogël në të tërë, ai një vit bëri vetëm në Itali, për gjimnaz, klasën e parë gjimnazit bëri në Itali. Edhe unë po atje isha në Itali. Si e pritën në pritën e tuaj që ju të tre vëllezrit u lidhët me luftën, ndërkohë që ju ishit familje e pasur? Papa ju kishte, vëthëm, ka vdekur me 32-shin. Por e ishim akoma të vekjur, kështu që a i s'kishte qa të shohë. Nëna u pajtu me njerë me njerë. E priti mirë. Edhe ta kur, atje ku jeni ju, edhe ato jem dohën me ju. Edhe nëna, edhe gjyshja, për të luftur për shqirimin e vëndit, nuk patën asje vrejtje. Asi penges, jo vetëm në djemvet, po edhe vajzat. Me rastin e javës së mbështetjes së Palestinës, në Tiranë organizuan një mbledhje ku morën pjesë punonjës si dhe studentë të vendeve arabe që studiojnë në Shqipëri.